Lelas, poezinga Miranda Keqaj. Me zdimri të cartë, rrugët aku i pas ka ngri, me vel të bardhë, vendi mbulua, era frynë, fëmijët luajnë, nuk e kanë të ftohtin frikë, mbyllët e vetme, afro gjakut, e hap albumin fotografik. Druri digjet, vera nxehet, vijnë kujtimet, një nga një, lel e dashur, atë kujtohet, kur ishim vetëm ne të dy, sa ishim tri. Ajo ko kur kur nuk ndaheshim, deri sa undam, e nuk patëm faj, as un, as ti.